Dhurimi i traktorve për tri familje serbe në disa komuna kosovare ishte bërë lajm. Por ky aksion i zyrës së Serbisë për Kosovën që u quajt humanitar mban një anë të errët. Traktorët përmes zyrës së Marko Gjuricit, një familjeje në Klin, dy tjerave në Leposavec, ua dërgoi Slobodan Teshić, që në Serbi njihet si mbreti tregtisi ilegale me armë. Ky person i afërt me strukturën që e mban pushtetin në Beograd është i sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi që ka tregtuar armë municion në vende krize duke i thyer rregullat ndërkombëtare. Pos kësaj, Teshić po lidhet edhe me blerën e të ashtu quajtur veçnjohje të Kosovës, specialitet ky politik i kryediplomatit serb Ivica Dačić. Deputetja Marinika Tepić ka sjellur fakte për lidhje të forta midis tregtarit të armëve dhe ministrit të jashtëm. Ivica Dačić uzeo preko milion evra u kesh. Vetëm nga Slobodan Teshić, Ivica Dačić ka marrë në dorë mbi 1 milion euro kesh për siç e quajnë realizimin e çnjohjeve të Kosovës. Në pranim dorëzimin e kësaj shume të parave që e ka bërë Dačić, i pranishëm ka qenë edhe shefi i kabinetit të tij, Nikola Nedeljković. I bëj apel policisë dhe prokurorisë që ta vërtetojnë gjendjen financiare të Nedeljkovićit, por edhe njerëzve tjerë që kanë lidhje me këtë zhvillim. Policia i tuzhillashtvo da utvrdimo vinsko stanje shefa kabineta. Për këto të dhëna, deputetja Tepić është akuzuar nga ana e Dačićit si rrezik i sigurisë kombëtare. Në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Kosovës thonë se gjatë 2019-s kanë shfaqur nëpër botë atë që e quajnë ekzistimi skemës mashtruese të Serbisë kashi Kosovës për gjoja tërheqjen e njohjeve. Kjo është thjesht një forcë e cila nëpërmjet mekanizmave korruptiv synon të shndrohet në sukses në Beograd dhe asgjë më shumë. Itlir Zyberaj, që është shefi i kabinetit të kryediplomatit në detyrë Behçet Pacolli, thotë se ka raste konkrete të dhënjes dhe marrjes së rushvetit për shënjohje që ky thotë se nuk u bën. Serbia pretendon se i arriti heqjen e 16 njohjeve, por MPJ në Prishtinë në listin ban 116 vende njohëse. Ishte kapur në fakt në flagrancë nga autoritetet e Republikës së Afrikës Qendrore. Ministri i jashtëm e këtij shteti pas një takimi që kishte në Paris, ku kishte marrë rreth më shumë se 300 mijë euro për një letër, të cilën unë nuk do ta quaj njohje, por është thjesht një letër e cila shkruan se shteti respektive në shtetë dialogën ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Vendi fundit që e ka njohur shtetin e Kosovës është Barbados. Kjo njohje erdhi 2 vjet më parë, më saktësisht me 15 shkurt të 2018-s që i bie pak ditë para përvjetorit të 10 të pavarësisë.